Në tavolinën e festave në natën e ndërimit të viteve, sipas traditës, nuk duhet të mungojë edhe gjeli i detit, por duket se situata krijuar nga koronavirusi ka ndikuar edhe në shitblerjen e këtyre shpendëve. Edhe këtë vit në Durrës është hapur tregu i posaçëm në afërsitë të stadiumit Niko Dovana, ku konsumatorët mund të zgjedhin këto produkte. Jashtë mikrofonit tregtarët thonë se këtë vit, në dallim nga çdo vit paraardhës, nuk ka blerës. Çmimet variojnë nga 600 lekë të rinj për kilogram për pulën e detit në 7000 për gjelin e detit. Ndërsa nuk mungojnë edhe abuzuesit, të cilët pasi blejnë në këtë treg, i shesin këto shpend në rrugë më shtrenjtë. Mbyllja e kufive dhe numri i ulët i emigrantëve kanë ndikuar gjithashtu në mungesën e shitjeve sipas tregtarëve, ndërsa pritet që ditët e fundit të këtij viti të ndikojnë edhe në rritjen e çmimeve. Si asnjëherë më parë, pula apo gjeli i detit ka filluar të ofrohet edhe online. Në rrjetet sociale lexon njoftime të ndryshme që tregojnë se edhe ofrimi i këtij shërbimi është përshtatur me situatën.